Loja është arsye vetme që të hënën erdhën në shkollë. Kjo pasi fëmijëve nga Zhabari Mitrovicës ju anulua mësimi. Një herë fort u bashkas që kulmi shkollës Shaban Idrizi të përfundojnë në këtë gjendje. Jo për herë të parë ky institucion arsimor përballet me këso probleme. Dëmë që u shkaktuan vrehëshin letësisht. E veç pjesës që ra në tokë në kulm mbeti një pjesë, po ashtu në gjendje të keqe. Të hënën për ekzaminim të dëmëve erdhën inxhinier nga drejtoria e emergjencave. Sanimet nisën më një herë. Detaje rreth kësaj ngjarje dha drejtoresha Saranda Demi. Po dje rreth orës 4, domethënë pas ditës, jemi informuar për rastin që ka ndodhur në shkollë, si pasojë erave të forta. Është dëmtu një pjesë e kulmit, por sot, se mbrëm, dhe më thonë, ishte pak vonë, por sot, kur erdhëm, ishte kishte pamje apokaliptike, 80% e kulmit ka ra poshtë. Ademi tutje pohoj që ky nuk është problemi vetëm. Kemi pas edhe herave tjera, dhe më thonë, me këtë pjesë në lartë që është, por me këtu për masa, dhe më thonë, është hera parë. E hapa që do të ndërmerën tashetutje i zregoj drejtori emergjencave. Duke bu vlerësimin e domeve, duke shikun nga ofër se është rrezik që spoku sa ma shpejt në zonë, si ta fillojnë shkollën, si që dini sot veç jëmë përshim përshka kësa ngjarje që ka ndodhur, na do të dalim me një vlerësim shpejt edhe sa ma shpejt që në zonë se ta fillojnë shkollën këtut. E në zënësit pohojnë që njoftuan një ditë më parë për anulimin e mësimit. Vesë në kam shkru, e jenëra nësra të shkullës edhe nëjse nuk ndonë pësime. Të shqetësuar, po sutheqjes janë edhe prindërit. Ta është e është preokupimi se kur fillon shkolla, për neve një ditë, na dim sa kanë hupë fëmija, për neve një ditë është balë. Ameti thekson edhe një tjetër problematik. Këtë probleme këna pas në adhe maheret me shkollë, po fatkecësisht në Kosovë që është punohen të punë të shtetit e din gjithë kësh, që 2-3 erë to me drejtore me këti kena problem. E pikërisht për mësimin që s'do të nisë as të martën foli drejtoresha arsimit në komunën e Mitrovicës. Nuk besoj që nesër fillon, po varësisht prej raportit sot që e marrim, do të njoftohen nxënësit edhe prindërit se për 7 ditë na zgjat evitimi i dëmit që është kriju edhe do të jenë të informuar nxënësit. Për shkak të këtij kulmi u dëmtuan edhe dy murë të shtëpive afër shkollës.